Aleksandru është një tjetër ishullor që ka zgjedhur të tregojë një histori personale në Love Island Albania. Ai ka treguar më shumë rreth familjes, fëmijërisë dhe sakrificave që janë dashur të bëjnë një jetë. Aleksandru si ndër të tjera ka thënë: "Aleksi i vogël ka qenë një fëmijë me shumë adrenalinë dhe nuk rrinte me një vend. Me shkollën nuk kam qenë shumë i mirë, kam lindur në Atinë. Në Shqipëri vjet çdo ver. Më pëlqen shumë fshati dhe gjithmonë jam kënaqur shumë në Shqipëri. Jam shumë krenar që jam shqiptar dhe babi më ka mësuar këngë labe. Familja ime ka sakrifikuar shumë për të qenë ne të lumtur. Ëndra ime më e madhe ka qenë të bëhesha futbollist, por nuk u bëra. Punoj shumë për të arritur gjërat që dua dhe jam shumë perfeksionist. Ndonjëherë nuk duhet të jesh sepse humbet shijen e jetës. Momenti më i vështirë në fëmijëri ka qenë kriza kur mbërtheu Greqinë dhe punonte vetëm mami. Kishim asistencën e babet dhe rrogën e mamit, e cila nuk ishte e mjaftueshme. Ka qenë një situatë që kemi pasur vetëm një copule dhe na kishte dhënë ne. Dhe më vinte shumë keq. Mami po qante dhe po hante bukë me uthull. Nga një moment mendova të kontribuoja në familje.